E do të ikim kësaj historie të trisht të vrasjes së 14 vjeçarit, e mbase ndonjë paralajmërimi se do të shpeshtohen në Shqipëri, sepse konflikti në rrjetet sociale nuk mund të ndali askush. Policia është e pa aftë për të parandaluar një situatë të tillë. E do dalim në një shqetësim permanent, po aq sa dhe historitë që treguam. Krimi i organizuar e ka gjetur sërish mënyrën si të ekzekutojnë në Tiranë. Të vras dhe të dal për pak sekonda nga e gjithë unaza e madhe e cila kontrollohet nga shërbime policore. Nëntor, ora 00:30 minuta. Një atentat mafiozi me rjetën 28 vjeçarit Claudio prendi në Tiranë. Vrasja regjistruhet në rrugën Gjanfise Keko, pranë zonës e njohur si kryqëzimi Oxhak. Prendi del nga një lokal dhe qëllohet me armëzjarin në momentin kur po hynte në automjetin e tij. Vrasja është realizuar me një saksi të tmerrshme, ndërsa përdorimi i silenciatori tregon për një ekzekutim të planifikuar dhe të koordinuar mirë. Sipas çdo vrasje, gjithë pikpyetja që ngrihet lidhet me motivet. Një nga pistat që ngrihet kishte të bënte me faktin e punës së mëparshme të Atit si antar i gjykatës krimeve të rënda, por dhe kjo nuk do të ishte e duhur. I Ati, të gjitha vendimet i ka dhënë si pjesëtar i një trupe gjyqësore me 5 anëtar, dhe në pjesën më të madhe të vendimeve ato kanë qenë unanime, pra ai nuk ka patur asnjëherë një rol protagonist për të vendosur mbi fatin e ndonjë personazhi të krimit organizuar. E dyta si pistë për hetuesit u ngrit ajo e vrasjes për shkak se kontrollonte një prej pikave të basteve të palishme dhe se kohët e fundit kishte disa mosmarrveshje me lojtar. Por edhe kjo nuk i bindet hetuesit, sepse bëhet fjalë për shifra vërtet të vogla që nuk mund të çojnë në një vrasje të tillë për shumë arsye. Vrasja e prendit, po ta shohësh nga të gjitha anët, është një vrasje me shpenzime të shumta, duke u nisur nga makina e vjedhur. Autori i ngjarjes, i cili është një ekzekutor perfekt, pasi qëllon në shënjestër 3 nga 7, ndërsa e para në kokë sipas mjekëve ka qenë ajo që i ka dhënë humbjen e jetës. Një detaj i rëndësishëm i këtij atentati është përdorimi i një mjeti të vjedhur për ekzekutimin e vrasjeve. Një automjet tip Audi që përdoret nga autorët për të kryer atentatin ishte vjedhur 1 vit më parë në Tiranë. Pas vrasjes, makina gjendet e djegur në zonën e liqenit të Farkës, rreth 30 minuta pas ngjarjes. Një hap që ka për qëllim të fshi çdo gjurm të mundshme dhe të vështirësojë hetimet. Por policia e pikas këtë automjet në orën 1 pas mesnatë. Por zjarri ishte vënë më herët, ndërsa automjeti po digjej plotësisht. Në vendngjarje, hetuesit nuk deklaruan se gjetën gjë, edhe pse ekzaminuan automjetin për më shumë se 4 orë. Ata ruajtën sekretin e provave që mblodhën në vendngjarje. Nga vendi ku ndodhi krimi deri tek vendi ku u dogja automjeti janë 17 km, po autorët e arritën atë për më pak se 11 minuta dhe u larguan aty me një tjetër mjet. Kjo tregon për llogaritën e tyre saktë në krim. Ata nuk bën një krim të zhurmshëm, por llogaritën eksaktësisht me vetëm një vrasës. Sapo viktima u fut në automjetin e tij, autorët qëllojnë me armëzjarri, duke përdorur një silenciator për të minimizuar zhurmën dhe duke shmangur mundësinë e detektimit të menjëhershëm nga dëshmitarët. Claudio u transportua me shpejtësi në spitalin e Tramës nga miqtë e tij, por pavarësisht përpjekjeve të mjekëve, ai nuk doli të mbijetonte nga plagët e rënda që kishte marrë. Kjo vrasje vinte pas asaj të 13 nëntorit 2024, kur në mbrëmje vonë Eduard Reçi, një biznesmen i njohur dhe ndërtues në Tiranë dhe një ish oficer i shërbimit sekret shqiptar, vritet vetëm me një të shtën të vetme në kokë. Ngjarja ndodh rreth orës 23 poshtë pallatit të tij në rrugën përballë Fakultetit të Historisë Filologjisë, një ndërtesë ai vetë kishte ndërtuar. Vrasësi kuptohet që nuk është identifikuar ende dhe nuk dihet ende në çfarë distance ka qëlluar dhe as vendodhjen ku ka qenë. Mund të ketë qenë një balkon hoteli ose në ndonjë pallat afër. Aq perfekt ka qenë personi që ka ekzekutuar atë, sa ka patur një saktësi të tillë duke patur parasysh edhe natë. Ai ka përdorur dylbi me rreze infra për të shkuar dhe viktimën në lëvizjet e tij, por për të përllogaritur çdo gjë. Mbrëmja ishte më e fortë dhe prandaj hetuesit e konsiderojnë atë një qitës perfekt. Qitja u krye nga një lartësi, ndoshta nga një ndërtesë përrreth duke rritur dyshimet se një pushk snajper me precizion të lartë mund të ketë qenë në përdorim. Në këtë rast, nuk pati nevojë as për të djegur makinë, por një gjë është e sigurt: autori doli nga Tirana pa patur asnjë lloj problemi dhe duke mos lënë asnjë gjurmë të vetme.
Kryeqyteti kishte shumë kohë që nuk kishte patur ndonjëherë dy vrasje brenda muajit. E në të shumtën e rasteve, dy mund t'i ketë patur gjithë vitin. Kjo ndodhi në nëntorin e 2024. Është kjo një formë pasigurie? Është kjo një çedimi drejtorisë së policisë së Tiranës? Apo është thjesht një sinjal i krimit të organizuar që e ka gjetur tani mënyrën se si t'i shpëtojë mbulimit policor? E vrasjet po kryen me silenciator. Kjo i jep mundësi atyre të largohen, ta djegin automjetin dhe të mos bien në gjurmët e policisë. Në Tiranë, një qytet që kishte përjetuar një periudhë të gjatë pa ngjarje të dhunshme ekstreme, dy vrasjet e një pasnjëshme në muajin nëntor kanë tronditur qytetin dhe hapin dyshime të mëdha rreth operacioneve të krimit të organizuar dhe aftësisë së tij për të vepruar në një ambient me mbikëqyrje të rrep policore. Ndëngjarjet e dhunshme që u realizuan me një saktësi që ka të ngjarë të jetë një rezultat i një plani të mirë organizuar, nxorën në pa aspektet papritura dhe intriga të lidhura me lëvizjet e autorëve dhe mënyrën si ata arritën të shpëtonin pa u identifikuar dhe pa u kapur. Një nga aspektet më me intrigë të këtyre dy vrasjeve është përdorimi i silenciatorëve, një metodë që nuk është as pak e zakonshme për autorët e krimit. Përdorimi i silenciatorëve është teknikë e cila e bën shumë të vështirë për dëshmitarët të kuptojnë menjëherë që kemi të bëjmë me një ngjarje kriminale të rëndë dhe gjithashtu dëshmitarët okular kanë lajmëruar me vonesë sallun operative të policisë dhe kjo e fundit nuk ka mundur dot të lajmërojë shërbimet e saj për të mbyllur rrugdaljet nga Tirana. Në të dyja vrasjet e nëntorit, dëshmitarë në vendngjarje nuk arritën të kuptonin se çfarë po ndodhte në kohë reale dhe kjo i dha autorëve mundësisë. Në të dyja rastet e vrasjeve të nëntorit, dëshmitarët në vendin e ngjarjes nuk arritën të kuptonin se çfarë po ndodhte në kohë reale dhe kjo i dha autorëve mundësinë të iknin pa pengesa. Pas këtyre vrasjeve kuptohet një situatë. Autorët e krimit që duket se ishin të njohur me terrenin dhe lëvizjen e forcave policore, arrin të largohen nga Tirana shumë shpejt, shmangin çdo mundësi për t'u kapur. Ata nuk u ndalën vetëm me largimin nga qyteti, morën masashtesë për të fshehur çdo gjurmë krimi, duke djegur automjetin që kishin përdorur për të realizuar ngjarjen në një rast dhe në rastin tjetër as nuk u dallua se kush ishte për shkak se u krye me një pushkë snajper nga largësia. Ky veprim është mjaft i rrezikshëm dhe kërkon planifikim të mirë, duke sugjeruar se ata që qëndrojnë pas këtyre vrasjeve kanë patur një rrjet të gjerë dhe të fuqishëm. Dhe kjo nuk është e gjitha. Djegja e makinës që ndodhi disa kilometra larg Tiranës është një hap që tregon se autorët kishin parashikuar çdo mundësi që mund të kishte dalë gjatë arratisjes së tyre. Ky veprim i tregon hetuesve se ata nuk kanë punuar vetëm si individ, por si pjesë e një organizate që i njeh dhe i kupton mirë të gjitha lëvizjet e forcave të rendit. Për një periudhë të gjatë, shumë e konsideruan Tiranën si një qytet sigurt, ku krimi i organizuar ishte duke humbur terren për shkak të angazhimit të forcave të rendit dhe masave të fortave të sigurisë. Kjo del edhe nga komunikimet e tyre në Sky dhe EncroChat që janë tashmë të ditura për publikun, por këto dy vrasje tregojnë një tjetër realitet. Tirana mund të ishte një qytet i sigurt. Krimi i organizuar është ende një kërcënim i pranishëm dhe aktiv. Aftësia e autorëve për të realizuar këto vrasje dhe për të shpëtuar pa lënë gjurmë ka lënë një pikë pyetje të madhe për autoritetet. Dhe çfarë do të ndodhë tani? E nuk do të vononte ideja për ta gjetur mënyrën se si ti shpëtosh policisë në kryeqytet. Sepse vetë policia në analizën e saj të riskut nuk mendon si ta përforcoj një gjë të tillë. Por nga krahu tjetër, krimi organizuar në çdo moment e mendon këtë. Si ta gjej mënyrën, si të gjej formën, bën prova, bën gjurmime e pastaj gjen dhe zgjidhje. Për një arsye. E mat atë me historinë e kryeqyteteve në botë të cilat kanë qenë në ndonjë moment në situata të tilla. E çdo gjë e kanë mësuar nga jashtë. Sot po e praktikojnë. Si do të jetë goditja e policisë? E çfarë thonë në situata të tilla ekspertët më të mirë ndërkombëtar? Nuk është se krimi e ka frikë policinë e Tiranës, por ai nuk ka patur mundësinë e lëvizjes në këtë qytet për 2 apo 3 vite me radhë. Zbulueshmëria e policisë në kryeqytet ka qenë pikërisht fakti që e ka bërë atë të mendohet mirë, nëse do të kryente apo jo një krim në Tiranë.
Nuk është se nuk vret dot në kryeqytetin e Shqipërisë, por deri tani ka patur një imazh se mund ta bësh një gjë të tillë, por nuk ke mundësi t'ia dalësh pa u zbuluar. 8 nga 10 vrasjet e fundit në kryeqytet ishin zbardhur të gjitha, dhe autorët ishin arrestuar më vonë si pasojë e gjithë kamerave të sigurisë e shpërndara në çdo cep të kryeqytetit dhe mbi të gjitha pikërisht për shpërndarjen e shërbimeve policore në gjithë Tiranën. Mirpo ndërsa ndroi drejtori i policisë së Tiranës, duket se nuk ishin në një mas të plot gatishmërie e gjithë trupa policore. Duket se vrasja e parë pasoi të dytën duke dhënë element se ja si mund të dalësh nga Tirana duke kryer një krim të rënd dhe të mos identifikohesh. Dhe nëse flasim për grupet e krimit në Shqipëri, ato kanë një aftësi të jashtëzakonshme për të kuptuar momentet e dobta dhe për t'i përdorur ato për të realizuar veprime kriminale pa u kapur. Shfrytëzimi këtyre periudhave të dobësisë nga ana e krimit është një fenomen që kërkon një analizë të thelluar të arsyeve që e mundsojnë atë dhe mënyrave se si mund të parandalohen. Pavarësisht natyrës së tyre të egër dhe vrastare, duhet thënë se shpesh ata veprojnë me më shumë efikasitet se institucionet që synojnë ta luftojnë atë. Pikërisht për këtë arsye, kryesorja që e bën krimin të suksesshëm në periudha të caktuara është mundësia e tij për të identifikuar dhe shfrytzuar dobësitë e sistemeve të sigurisë. Këto dobësi mund të ndodhin për shkak të mungesës së koordinimit, burimeve të pamjaftueshme të forcave të rendit ose ndonjëherë për shkak të mungesës së njohurive të thelluara për mënyrën e veprimit të tyre. Vrasësit mund godasin disa herë rradhazin në qytet, pasi ata janë në gjendje të përfitojnë nga momentet e papërshtatshme të sigurisë për të realizuar sulme dhe për të shpëtuar pa u kapur. Në një qytet mund të ketë periudha kur kontrolli dhe vigjilenca e autoriteteve janë më të dobtat. Kjo mund të ndodhë në orët e vona të natës. Të dyja krimet që morëm në analizë kanë ndodhur pikërisht në orët e vona të natës midis orës 23:01, kur ndodh dhe ndrimi i shërbimeve. Krimi e kupton mirë këtë dhe e përdor kurdo. Kur krimi arrin të godas disa herë rradhazi, ai përforcon ndjenjën e frikës dhe pasigurisë, duke krijuar një atmosferë në polici se janë të pakapshëm. Frika se ata kanë mësyrë në Tiranë do ta bënte situatën e pamenaxhueshme. Krimi i organizuar, përveç goditjeve të shpeshta, mund të përdorë dhe një strategji të testimit sigurisë. Ata mund të realizojnë sulme të vogla dhe më pas të analizojnë reagimin e policisë. Askush nuk di nëse kanë bërë një gjë të tillë përpara se të veprojnë. Në rastin e vrasjes së biznesmenit, kishte një kamuflazh, hedhja pa kriter për çdo ditë kapsollave të vogla në zonë, që jepte një ide permanente të zhurmës. Vërtet nuk ka krim perfekt, por mund të ketë një polici jo të gatshme dhe në kohë. Ndonjëherë mund ta pyesim veten, a është burni të fyesh dikënd kur nuk identifikohesh? A është burni ta fyesh tjetrin dhe ta çosh deri në vetë gjyqësi duke përdorur një rrjet social? S'ka rëndësi nëse quhet TikTok, Snapchat apo ndo një platform që do të hyjë rishtazi në Shqipëri. E gjithë ideja është nëse kjo është mënyra më e mirë për të përballur me dikënd që mund ta kesh edhe kundërshtar, edhe armik, edhe rival. Besoj se jo. Mënyra është e dialogut, e një përballjeje fizike, por jo të një konfrontimi, e një diskutimi. Fundja gjithsesi, në fund duhet thonë, të gjithë janë shqiptarë, e nëse vret një të tillë, nuk është se bëre ndonjë histori të madhe, e të gjithë ata që mendojnë se dikush e bëri mirë, kjo pastaj është vërtet e dhimbshme. Kjo është një histori degradimi. Natën e mirë dhe paçi fat.